Abdurrahman Dibra lindi në vitin 1885 në qytetin e Dibrës së Madhe, ku 34-tat e ati qyteti ishin pronë e babajt e ti Elmas Dibrës, që asa kohë shërbente si aketar i bashkisë. Nga 3 djemë e Elmas Dibrës, vetëm i madhi Abdurrahmani u bë tepër i njohur për shkak të aktivitetit të tij politik. Më 27 maj të vitit 1924, kryeministri Ilias Vrioni kërkoi që në kabinetin e kryesuar për e tij, Abdurrahman Dibra të mbante portofolin e ministrit të brendshëm, të cilën ai e pranoi. Në atë post ministror, ai nuk qëndroi më shumë se 2 javë. Pasi, më 10 qeshor të vitit 1924, forcat opozitare që ishin grupuar rreth fanolit e Luiç Gurakuqit, organizuan kryengritjen e armatosur dhe me forcën e armëve e rrëzuan qeverin e Ilias Vrionit. Më 12 shkurt të vitit 1927, kryeministri Ahmet Zogu i besoi atij postin e ministrit të brendshëm, të cilin ajo ushtroi deri më 10 maj të vitit 1928. Edhe pas mbarimit të luftës, në fundin e vitit 1924, ndonse Abdurrahmani kishte shërbyer për gati 19 vjet si deputet dhe ministër i monarkisë së Zogut, komunistët që erdhën në pushtet nuk e trazuan fare atë, por për peripecitë të mëdha për familjen e tij, filluan në pranverën e vitit 1926. Ku komunistët arrestuan të birin e ti, Qenanin. Ceno Bej Kryeziu lindi në vitin 1895. Ishte një figurë politike shqiptare nga Kosova, nga rrethet e Gjakovës, antar i familjes Mendekym Kryeziu. Ai do të mbahet mend si njeriu i besuar i autoriteteve jugoslave brenda qarqeve politike shqiptare. Ceno Kryeziu ishte djali i Riza Bej Kryeziut, një lider i njohur edhe në rajonin e Gjakovës dhe nënshkrues i deklaratës së pavarësisë. Gjërat do të ndryshonin për Ceno Kryeziun në vitin 1922, kur ai u martua me Nafije, motrën e Ahmet Zogut. Pas kthimit të Zogut në Shqipëri, ai e emëroi kolonel dhe e vuri në krye të ushtrisë stacionare shqiptare në Shkodër, ku ai tregoi kujdes ekstrem në përsekutimin dhe eliminimin e anëtarëve të ish opozitës demokratike dhe njerëz që kontribuan në revolucionin e qershorit. Gjatë kësaj kohe, ai kishte lidhje të rregullta me shërbimet sekrete jugoslave. Në një intervistë në gazetën Ora e Shqipërisë, ai ka deklaruar: "Ju e shikoni, kam bajtu premtimin tim, i Hoxha Qafe, Gurakuqin, Surin, Zia Dribën, e tjerë, për hir të paqes tuaj dhe tonës." Në fund të vitit 1925, ai u zgjodh ministri i punëve të brendshme, duke rezultuar në atë të hequr dorë nga shetësia jugoslave. Më 26 korik të vitit 1927, ai u zgjodh ambasador në Çekoslovaki dhe u nis për në Prag në tetor. Më 14 tetor, pasi vjen nga një restoran në Prag, ai do të marrë ca të shtëna nga një nxënës shqiptar që jetonte atje, ku dhe mbeti i vrarë. Ai që e goditi Cenon quhej Algibiat Bebi, ishte nga Shqipëria dhe i lindur në Elbasan. Musa Juka lindi në Shkodër në vitin 1885. Ai vinte nga një familje e dëgjuar e Paris Shkodrane, me pjesëmarrje aktive në zhvillimin politik të vendit, për më tepër se 2 shekuj. Mbasi kreu shkollën e mesme në Shkodër, shkoi në Istanbul, ku ndoqi studimet dhe u diplomua në Fakultetin e Drejtësisë. Në vitin 1916, vuri kandidaturën dhe u zgjodh kryetar i Bashkisë së Shkodrës. Musa Juka ka qenë ministri i brendshëm i Shqipërisë 2 herë. Një herë gjatë periudhës 28 shtator 1925 deri më 10 shkurt të vitit 1927. Dhe për herë të dytë është bërë më 11 nëntor 1933
deri më 16 tor të vitit 1935. Në momentin që u zgjodh ministër i brëndshëm, masa e parë që mori në të drejtim ishte çarmatimi popullsisë. Çarmatosja e shqiptarëve në atë kohë duket si një gjë e pamundur. Por kjo u realizua pa pengesa të mëdha, me efikasitet dhe shpejtësi. Qetësia e vendit u sigurua brenda një kohë shumë të shkurtër. Musa Juka ndron jetë në vitin 1955 në Egjipt. Kostaq Kota, ose Koço, siç e thërrisni, u lidh në Korç në vitin 1889. Jati Koçës quhej Luçi Kota, dhe në atë kohë ai merrej me tregti lëkurësh e importe të ndryshme nga Italia dhe Greqia. Koço ishte fëmija i dytë nga tre djemë dhe një vajzë që kishte Luçi Kota. Mësimet e para Kota i kreu në qytetin e lindjes në Korç, dhe më pas ai shkoi në Greqi dhe bashkoi Universitetin në Athinë, ku u diplomua në shkencat politike. Në vitin 1912 Kota i u përgjigj thirrjes së Ismail Qemalit dhe mori pjesë në administratën e tij, duke punuar si kryesekretar i Ministrisë së Arsimit në qeverinë që kryesoi nga vetë Ismail Qemali. Në vitin 1920, Koço Kota mori pjesë në Kongresin e Lushnjës si deputet i Korçës, ku u zgjodh dhe sekretar i Kongresit. Koço Kota është zgjedhur dy herë ministri i brendshëm gjatë periudhave kohore, 11 maj 1928 deri më 1 shtator të vitit 1928 dhe 5 shtator 1928 deri më 13 janar 1930. Koço Kota vdiq në vitin 1949 nga torturat në burgun famkeq të Burelit, ku ishte i burgosur politik i dënuar nga komunistët. Zef Kadarja ka lindur në Shkodër më 7 janar të vitit 1892. Zef Kadarja është diplomuar në Akademinë Ushtarake në Itali. Ka qenë zotërues i disa gjuhëve të huaja. Në mars të vitit 1939, Zef Kadarja u zgjodh ministri i mbrojtshëm dhe këtë detyrë ai e mbajti deri më 9 dorë të vitit 1939. Në tetor të vitit 1944, Zef Kadarja u arrestua nga komunistët. Gjyqi special kundra Zef Kadarjes u zhvillua më 13 prill të vitit 1945. Ai, në fund të gjyqit, nuk pranoi të kërkonte falje dhe as mëshirë në gjyq. Zef Kadarja u dënua me pushkatim dhe u pushkatua më 14 prill të vitit 1945. Malliq Bushati lindi në Shkodër më 8 shkurt të vitit 1880. Nga fisi i njohur i bushatinve të Shkodrës. Ai vazhdoi shkollën rushdie në Shkodër, ndërsa studimet e larta i kreu në Robert College në Turqi në vitin 1910. Malliq Bushati u bë pjesë në Komitetin Shqiptar të Stambollit. Është një themelues i Komitetit Lidhja Kombëtare të Shkodrës. Gjatë luftës së parë botërore është antar i Këshillit Bashkiak të Shkodrës dhe shef i degës së shëndetësisë në bashki. U zgjodh deputet në periudhat 1921 deri në 1923 dhe në vitet 1925 deri në vitin 1937. Në vitin 1939, Malliq Bushatit u caktua detyra ministër i punëve brendshme, që e mbajti deri në vitin 1941. Në 14 shkurt të vitit 1946, Malliq Bushati përshkatohet si antikomunist së bashku me Petër Anton Hrapin dhe Lef Nosin.
Mustafa Kruja, lindi në Kruj, më 15 mars të vitit 1887. I biri i Mehmet Merlikës. Arsimin fillor e mori në shkollën e qytetit, ku mësimet konsistonin në ushtrimin e leximit të arabisës dhe të turqishtes. Pas shpërnguljes e familjes së tij për shkak të gjakut në Durrës, ai vazhdoi shkollën aty, duke pasur disa mësues, të cilët vlerësonin zgjuarsinë e fëmijës. Në nëntor të vitit 1921, ati i jepet posti i kryeministrit njëkohësisht dhe ministri i brendshëm, ku e mban atë detyrë deri në janar të vitit 1923. Në një shkresë që Mustafa i dërgon konsulatës amerikane në Aleksandri, tregon që edhe pse e kishin ftuar me marr postin e ministrit të punëve të brendshme, nuk ishte pranuar. Por kur çarkulluan fjalë se qetat komuniste po lëvizin me organizimin e dy anëtarëve të Partisë Komuniste Jugosllave, atëherë ai zgjodhi ndërgjegjen që të merrte këtë post. Por të ndalur veprimtarinë komuniste, e cila do rrezikonte vendin nëse lufta do humbej nga boshti. Arsyeja tjetër ishte rivendosja e kufive etnike të Shqipërisë, Kosovës, Maqedonisë, Veri Perëndimore dhe Plavën me Gucin. Më 12 tetor të vitit 1923 i bëhet një atentat në Tiranë, nga i cili shpëtoi një plagosje të lehtë. U largua nga Tirana më 1 shtator të vitit 1924. Nga që djali i vogël, Besimi ishte sëmurë rënd dhe mjekët e quanin të domosdoshme praninë e tij për të vendosur mbi operimin e tij. I biri i vdiq më 21 në dorë. Abbas Kupi, duke marrë vesh se kruja se përballonte jetesën në Itali, e thërret në Egjipt pranë Ahmet Zogut, ku ai shkon më 25 shkurt të vitit 1928. Pjesën tjetër të jetës ishte i detyruar nga regjimi i Enveris ta kalonte në mërgim, në Francë dhe Amerikë, ku edhe vdes pas një operacioni në Niagara, më 27 vjetor të vitit 1958. Fjalët e fundit që ka thënë në agoni ishin në gjuhën turke. Fyqëri Dine, lidhi në mars të vitit 1898. Fyqëriu do të ishte një ndërtim e shumë të kësaj familje, të njohur në Kretë Maqellarën. Më i madhi i djemve të tij, Fyqëriu, mbaroi në vitin 1914 shkollën e mesme në Dibër të Madhe, ku edhe ushqua dhe shohët për rezultatet e larta në mësime. Shkollën e lartë ai e vazhdoi në Austri, për Akademi Ushtarake. Këtu bie në sy zgjuarësia dhe talenti spikator ushtarak i Fyqëriut, i cili, ndonëse arrinte rezultatet e larta në mësime, mendjen e kishte në turbullirat Ballkanike të viteve 1915-1918, e sidomos në Dibrën e shtrenjtë të tij. Me të mbaruar Akademi Ushtarake në vitin 1919, Fyqëri Dine thehet në atë dhe. Në fillim, ai punon për disa muaj në funksionin e notogerit në Shkodër, e madje me formimin e qeverisë atëtare dalë prej kuvendit të Lushnjës. Në janar të vitit 1923, Fyqëri Dines i caktohet detyra e ministrit të brendshëm, ku ai e mbajti deri më shkurt të vitit 1923. Fyqëri Dine ndron jetë në Belgjikë më 28 nëntor të vitit 1960.